Protestën për 27 pagat dhe siguracionet e prapambetura e çua në nivelin ekstrem. Punojësit e nën stacionit të pompimit në Poçem, pjesë e uzinës së përpunimit të naftës, nisën grevën e urisë. Janë gujuar brenda stacionit ku për më shumë se 2 vjet kanë punuar pa u paguar, vetëm të detyruar nga ligji që i dënon në rast se e braktisin. Sot jemi futur në grevë urie vetëm për këtë arsye, për drejtë e rrogave. Thonë se për këtë hap ekstrem kanë njoftuar të gjitha autoritetet që nuk kanë reaguar, ndaj tashmë paralajmërojnë se nuk ka kthim pas deri në zgjidhjen e problemeve. Marrëveshja jonë me atë që do negociojmë me ne është vetëm kjo, të kalojnë pagat e prapambetura. Ne nuk po kërkojmë lëmosh, ne kërkojmë djersën tonë. Ndërkohë edhe naftëtarët kanë paralajmëruar se do të futen me forcë në uzinën e përpunimit të naftës, në rast se institucionet e shtetit dhe firma private dështon të japë deri në fundjavë një zgjidhje për çështjen e pagave të prapambetura. Them se javës që vjen ne do marrim zemër të gjithë dhe të futemi në uzinë, do shkojmë në përvendet e punës dhe aty qeveria do ndërhyj. Kryetarit bashkisë të rrethit fjerë, Patosit dhe Mallakasës, letë ulen dhe ata së bashku të bëjmë pjesë zgjidhjes sonë. Janë më shumë se 850 naftëtar, punonjës të nën stacionit të pompimit dhe zjarfikses në nënvarësi të uzinës së Ballshit që nuk paguhen prej disa muajsh. Kompania private që administron rafinerin thot se ka pezulluar punën për shkak të mos furnizimit me naftë bruto nga Bankers Petroleum.